Civil Media. Nderuar zonja dhe zotrin, kam der të jem pjesë e kësaj konference. Mendoj se nuk është hera që t'urojmë njëri tjetrit për shkak se dëgjuam. Urojmë atyre të më sukseshme që të ndërsojmë vendin në NATO, por duhet edhe që njëri tjetrit t'i urojmë dhe mendoj se nuk është e herët që të bëhet kjo gjë kuptohet. Tani në pret edhe rruga ndaj integrimit në Bashkimin Evropian dhe gjitha këto dhe harmonizime administrative, jo se nuk pajtojmë se kemi ato kapacitete dhe se të qytetim se do e fidojmë të ndimën e nevojshme, mendoj se kjo është sfida jënë më e madhe. Në një normativë, realisht nuk kemi probleme më të mëdhaja. Sfida jënë më e madhe është në atë se nuk zbatoheshin ato norma. Pse është kjo kështu? Unë edhe në raste tjera dhe në përditshmërinë, po edhe sot kishim mendime të kundërshtuara dhe argumentimi ishte çdo herë e drejtuar në theksimin e gabimeve të huaja ose vendimeve të gabimta e më tutje. Por konsideroj se kjo të plis duhet të ndryshohet. Çfarë duhet të them? Duhet të them se ne më mirë do kuptoheshim nëse ulemi dhe i pranojmë gabime dhe hapat tona të gabimshme që nuk duhet të jenë personale, çdo herë që të krijojmë kushte ku në mënyrë më të sinqertë dhe pa bara t'i rojmë brengat tona në krijimin e ati mosbesimi qoftë mes njerëzve, po edhe mes partive. E tani në këtë ngjarje dua të theksoj në atë besim të pamajaftueshëm interetnik. Tani do shkëmbej një shembull nga përvoja ime personale, nga përditshmëria ime. Para disa muajsh vendosa dhe kisha sukses i vendosur për shëndetin tim që të humb 10 kilogram. Nëse të intereson se si, do të tregoj ose do të tregoj dhe atë me kënaqësi. Dhe pas kësaj mbeta pa garderobën përkatëse, për shkak se nuk më pagueshte që ta ripërtrej, shkova të një rroba qepës t'i korrigjoj të vjetrat. Gjodha një zotri në moshë i cili me vetë pamjen e tim dhe një besim të duke i kryer ato matje të nevojshme në një bisedë të palidhur, i tha se jam nga Tetova. Që me siguri e nxiti i zotrin që të shkëmbej brengën e tij se ja shqiptarët na morën kodrën e diellit. Kuptohet, nuk tha se unë jam një prej tyre i cili në fakt e ka marrë kodrën e diellit, por hynë në një debat të shkurtër të argumentuar ku në tutje në fund u pajtuam se prapse prapa s'kush su i ka marrën për shkak se s'ka ku ta çojë. Mendoj se në debati i tillë do ishte shumë e dobishme edhe për profesorët që organizojnë bojkotin në shkollën e mesme të kimisë, por s'ka njerëz pa gabime. Gjithë ne gabojmë. Ja nga aspekti një shqiptarit
them, është besimi im, është gabim, ndoshta jo çdo një do të pajtohet, do të them se ne duhet të fillojmë me këtë qasje prej së pak momentit të pavarësisë të vitit 1991. Konsideroj se ishte një vendim i gabimshëm politik mosdalja e shqiptarëve të votojnë në referendumin për ndarje të mëshinisë nga Jugoslavia. Për shkak të pjesës pyetjes, e cila nuk kuptonte në atë kohë një aleancë të mëtejshme me ndonjë republikë të ish Jugoslave, mos duke pa faktin se në atë kohë ishim antar të kësaj aleance. E tani është edhe fëqin verior. Kuptohet se kjo nuk ishte çështje vetme për insistimin e politikanëve maqedonës nga ajo kohë që kushtetuta të jetë e shkruar mbi parimin e eksklusivitetit etnik. Por në kohë njëjtë jam shumë i sigurt se ka ndikuar në nxitjen e mosbesimit. Kjo konsideroj se është e rëndësishme që të jetë promovuar edhe nga strukturat më të larta partijake, zyrtar, shtetëror, po dhe gjithë aktorëve të cilët ndikojnë në krijimin e mendimit publik, për shkak se vetëm në atë mënyrë do të kemi mundësi në mënyrë më të mirë të kuptojmë pozitën e qytetarit, për qytetarit, atë që ato e shqetëson, atë që nuk e ka të qartë ose i jep ndonjë piktor të pa qartë për ardhmërinë. Vetëm në atë mënyrë mendoj se do të ngrisim nivelin e besimit të përbashkët, për shkak se vetëm në atë mënyrë shoqëria do të na jetë e përgatitur edhe për familjen e madhe evropiane. Ne nuk guxojmë të lejojmë mos pajtimet tona nga masat tona, nga tauljanët tona, shtëpirat tona, institucione dhe atë debat nga forumet vetëm të përcjellëm në Bruksel. Mendoj se kjo duhet përkatësisht e sensibilizuar deri në fund dhe kuptohet ato që ndikojnë në krijimin e mendimit publik kanë edhe përgjegjësinë më të lartë. Vetëm në atë mënyrë do të krijojmë një shoqëri të shëndetë të qytetarëve real, të besueshëm, për shkak se nuk është e pranueshme me fjalë të buta, pra nuk është korrekte që sfidat e arritja e sfidave të veçanta etnike të një grupi të vetëm në funksion të plotësimit të interesave të tjera kombëtare, duhet të gjejmë mënyrë që të bashkëpunojmë, së paku të kohabitojmë ose të bashkëjetojmë. Pra kjo do të ishte një prej mesazheve të mia deri te gjithë aktorët që ka të bëjë me perspektivat dhe atë që ne mund të ndryshojmë. Faleminderit për vëmendjen. Civil Media